Atëherë ti drejtohem pak Sabire, zonja Sabire, a keni folur për para ngjarjes së fundit të 3 ditëve më parë, për ngjarjen e një viti në të gjitha mediat, duke deklaruar se djali juaj nuk vua nga shëndeti mendor, por njëkohësisht ke thënë edhe problemet që Endira Sabrin ka pasur me ju dhe me djalin tënd. Ti ke bërë publike të gjitha këto. Atëherë Sabire, të drejtohen të gjitha akuzat të drejtohen ty. Ke diçka të fundit për të thënë? U ka publikuar që u shumë gjerë ka marrë vesë me vonesë. Pasi vajza ime nga frikë. Shumë gjerë. U ti të regonte. Partizaj. Të në të gjojë si që partizaj në edhe. Si që e të gjojë në edhe. Atëherë, Sabire, të lutem, zoti bashkim, sepse të gjitha akuzat shkojnë për bashkëshorten tuaj. Le të flasi pak Sabireja. Atëherë ju lutem, atëherë ju lutem, nuk të sjaroj unë në minar, në atëherë sepse... Okej. Zotë bashkim, nuk ke që sjaroshti. Zotë partizan. Nuk të televizor më akuzuar për më mbanë pale, që armë që më shqiptime. Zotë sjaroj unë... Kërti Sabireja ka deklaruar që një qepi armës. Tani Sabireja dhe vejnë burka, Sabireja, të ke deklaruar televizor. Njërë këtë dalë që ka thënë që armë më shqiptime e shlyrë. Zotë filmuar. Dëgjojeni, dëgjojeni të dy bashkim, mund t'i kthesh përgjigje partizanit, janë akuzat të drejtë për drejta. A më shkelë, se puna ju, do t'ja t'i me. Ju do t'kishtë t'ullu kohë, të kohë dhe fali publikut, e mos t'nisit me, ishte me ndeshme, për dinjitozë. Do t'kishtë dinjitet, nuk dhe kështë dalë me aty në televizor, keni turpë që njësë. Atëherë, pak ndihmën e regjistit ju lutem, ta dëgjojmë edhe bashkimin. Po që këta vloj njerëz janë vrasë e familjes time, të timin zje pa televizor, konfron me shfarme, të vloj klerë aty. Falë, mund të kemë një... Po, atëherë, derisa të qetësojmë palët se më duhet të flasë edhe me familjen Metaj, lidhem drejt për drejt me Lauretën, po Lauretë.